Unë kisha kështu, ne e thamë që munden me qenë interpretimet, fantazi, munden me qenë argumente, o shumë e vërtet, mirë po, si mas mendimtarve të mdhej filozofëve të mdhej të në kështu, mendimi i mirë rrjedhë nga dituria e qiltër, dituria e mirë. E dituria e mirë vjen nga bindja e pastër. Nëse shkojmë këtu përmend dashuria ndaj profetit Muhammed, kjo është kusht, obligim në surën Maide 59, nëse zgaboj, e ti Allahe, o ati u Rasul, o ulil emri minkum, që do me thonë, bindjuni Allahut, bindjuni profetit dhe atyre që ju japin urdhëra. Do me thënë, kush kanë qenë, a ka qenë Jezidi që ka dhënë urdhra, apo ishte Hyseni, a ishte Muaviju që ka dhënë urdhra, apo ishte Aliju. Pra, mendimi i mirë vjen nga diturit e mira dhe bindja e mirë. Bindja jonë duhet mu bazu në qiltërsinë e Kuranit që është një pjesë ku, e tash, nuk po flasë për çështjen e sakifës asaj, veç po i përmendi dy argumente për mu vërtetu që profeti ka dasht e ka pas obligim me lanë trashëgimtarët, jo nga gjaku, s'ka të bëj hiq nga gjaku, se edhe nga gjaku Kureshi ka qenë edhe nga fisi e Bubekri, s'ka pas lidhje me gjakun, po ka qenë një argument gadiri. Mas me e keni prisë, e dyti argument ka qenë e etja tragjike, kur u lyp, lapsi edhe letra, edhe nuk ju dha profetit. E ti u Resul, bindju një Resulit, si u mundi o meri me thonë, vdiq profeti, neve në mjafton Kurani. Kjo është tragjike, prandaj edhe është e njoftur se ndjetë, e dyta, jo, jo, mësë më dërprej. Po, nuk dua ta shëndroj komplet emisionin në... Po, faktorët për me artë e unitetit, që i përmendi disa unitetet, tri unitetet nuk mund të egzistojnë, mund me qenë tri faktorë. Unë i përmendi nga Sejid Hysein Nasri, një për intelektualve botëror, më i madhi, i cili thotë kështu, 5 faktori, kam dzerë, masi që kjo tryez është, se me thënë, e stilit akademike dhe ju përuroj për këtë punë që keni bërë, se zdo kush nuk ka edhe guximin, sepse në jemi mësur gjithmonë me debate, të shtyhemi, të grindemi, të fjalosemi, të ngrisim zërin, nuk ka ku një sfarë sens. Për i përmendi shpet. Janë përkundër plasaritjeve që i përmenda 4 sakifja si vini, qerbelaja me dhebet mas 200 viteve që, se hadithet ma e tha dhe teolog Drilani, filozofi, qësh është puna e haditheve, jënë 5 faktorë, një është Kurani, e dyta është tradita profetike, syneti, që i themi na, po këtu syneti vjen edhe nga familia profetike, që nga dita e parë e frymarjes se Imam Alijut, profeti edukon Alijun, Fatimen, Hasan Hysenin, faktori tjetër është shëriati. Shëriati është një faktor që e bën unitetin e muslimanve. Par marë parasysh që dalojmë në disa gjanat vogla, por neve na kritikojnë shpeshe e të krishterët të pol një shqip. Jo më rezotëri, se ne jemi musliman, libri jemi shqiptar, gjuhën shqipe e përdorim në jetën e përdiqme, kur i drejtohem Zotit për një ndim, në gjuhën Shqipe i drejtohem. Por, unifikim, faktor unifikimit është shëriati, i cili na mëson se duhet të lexojmë, ku ta falim namazin arabisht, kur shkojmë qabe nga e tërbota, themi paqja Zotit qoftë mbi të. E për tash kemi edhe musliman që thonë se bënd të falemi në gjuhën Shqipe. Po, është duket se Buharija e ka thonë, mirë po, ne konsenzusi dietarve, kure jep një fetva, një dekret, aty s'ka fjalë, na mund t'japim interpretime. Po, konsenzusi i dietarve, si që kanë thonë deklarata Amanit, sepse shijat i kanë thirë qafira, sufit i kanë thirë qafira. Nëse kanë jap deklarat për të thonë se dikush nuk është besimtar, a është edhe një deklarat, një vendim që jep dikush se duhet të falet në gjuhën arabe, jo në gjuhën shqipe, prap një përjashtim nga feja. Po, kjo është e mira e shëriati që me zebi Hanefi thot kështu, Maliki kështu, kret me radhë, mirë po, kjo ka pak ma shumë zanim, mirë po, kur ta jep koncenzusi djetarve, mergjat të këshijat që janë
lideri suprem që jep që zgjidhet nga mëdhjetra, qindra djetarë, kur ta jep një fetva Ali Khamenei për ato edhe nuk lun, apo kjo tjetri, apo Jusuf Kardavi, apo Sistani, e tjera. Faktori 4 është normat etike që lidhen me shëriatin. Ato janë rendet sufiste, që i kanë dhënë bukuri fes islame, pa marë parasysh, pra etika, edeb, ti sot me shku në për te që unë kam shku, me të vërtet atë rend, atë respekt, atë dashuri që e shprehin, ndaj edhe një ateisti. Jeni ju ndjekse tarikateve? Jo, unë nuk jam asë ndjekse e tarikateve, asë me zhebeve, në një kohë kom lypë me pasat Insani Kamil, që themi shehun që mundet me mudheq, po sëmë po e gjajende, si ka kohë. Oke, me qëllim pyeta se duat kaloj të shehu. Unë jam vetëm muslimane. E kjo pra faktori 4, veç edhe njajko, pra faktori 4, si mas Sejid Hussein Nasri, tanë që është djetari madhi sunive i shive i të gjithë. Ishte kjo pra rendet sufiste i kanë dhënë dashuri, kanë dhënë bukuri. E pesta, manifestimi i fes për mes artit. Arti, këndimi i Kuranit, këndimi i arti i të shkruarit, arti, mos të këshurim na, artin e Umayyadve, ku në Siri kanë fillu edhe femrat gjysëm lakuriqe me i vizatu në për figurat e tymve. Sepse, thash, halifati islam ka qenë deri të halifja Imam Aliu, ka qenë mrekulli. Imam Aliu, kur vdic, Imam Aliu, kur umgjit. 6 muja, ma dhe Imam Hasani. Jo, 6 muja, Imam Hasani. Po, ama 19 vjetë, Umayyadët kanë egzistu, 20 vjetë, Muaviju ka sundu, Muaviju i thot Jezidit, vetëm edhe një gjata, Muaviju i thot djallit vetë, o djallit jam, thot e di që po të pihet, po fjeni natër. Po kalohem tani në interpretime, nuk do të të shërajo. Pra, halifati musliman e ka kry rolin e vetë, fal e hlibetit, deri sot që gjithmon janë mytë, janë masakru imamën, ndërkaq, në bretërit muslimane, i kanë kryu haremet, i kanë kryu korupcioni, prej Osmanit kanë njës nepotizmi, etjera, etjera, etjera. Sot e gashë?